En otranda filicelur, celur lulëzuar, sot për ty të gjithë janë mledhur, me lotë pikëlluar. En otranda filicelur, celur lulëzuar, sot për ty të gjithë janë mledhur, me lotë pikëlluar. Eu bovite që ke ikur e naltu u keci sot dhe kjo dite zym të koriku e për ty qan me lot. E për ty në naqa në me ligje, e shnak për rego djallë, për ty thedhërën konë dhe deti, o dhe deti me valë. Për ty në naqa në me ligje, e shnak për rego djallë, e pa pritur dhe pa kujtuar, u hike me një erë, ku shedi ku ke qëndruar, u sinja zok me erë. Të pret në na me babana, ju dile, ju hyrë në derë, që shele vetë më vëllana, u si me kratë të prerë. Të pret në na me babana, dile, hyrë në derë, që shele vetë më vëllana,
Enea Bariam Krekaj, djaloshi 17 vjeçar, Zoti e desh pran të bashkonte me ëngjë. Një aksident i mori jetën, aty, në anën e rrugës, buzdetit në Orikum, ku edhe banonte familja e Bariamit, i cili është me origjin nga Penkova e Vlorës, vënd ku jetuan e punuan me nderë në breza, ushtuan dhe jetuan me dinjitet. Largimi i papritur nga jeta i djalit të vogël të Bariamit dhe Silvanës pikëlloi pamas gjyshrit, xhaxhallarët Agimin, Enverin, Klodin, e hallat Margaritën, Floreshën, Valbonën e Manushaqen, Dajot, Ladin dhe Metin, Tezemirën e të tjerë me radhë nga shoqërie miqësi e gjërë e familjes Krekaj. Po ashtu do thonë prap, edhe pse se la fati, jati është nga Penkova, Dajot nga Dukati, goj më goj do shkojnë të falat, lotët e pathar që derdhën tezet dhe halat me gjithë Dajo xhaxhallar. Hajde djalë që rriti nëna një bilbil me flet, le ta mbaj të gjallë kënga, të gjallë për jetë.